Unë të kam mbrojtur, Po dhe, të kam dashur, dhe ti çfarë bëre? Por mundesh të përmirësohesh. Unë e shkova te Egli, i thash, hajde të marrim ka një valigje dhe dalim korridor, të keshim pak. Ka dhe Rozana erdhë. E po më ka një xhiro. Vim shty unë. Prit më, hashuri, hashuri. Nisu, nisu! Ajo erdhi, kur ne po bënim një lojë të dy bashkë. Ai nuk reagoi në asnjë moment që thonte, "Ej, mos u fut në mes." Nisu vetë, unë ashtu Eglin, hajde. Hapi komët, moj! E kam kuptuar tani marrëdhënien e atyre. Lojën ata bashkë e kanë bërë. Nuk po flisja kur u afrua, ishte vetëm për të parë reagimin e atij. Nëse këta i harrojnë kaq shpejt fjalët që kanë dhënë, nuk është faji im. Sa mbulojmë këtë lojë të shëmtuar. Kjo është loja që ke bërë gjithë kohës me të. Shkel në këmbë, kaq po ju them. Rozon, Ik tani. Kjo është të vë me bo një xhiro. Çka ka këtu? S'do më thonë që unë e pajtova me Rozon. Mos di ku i gjon këtu me një ajo shik. Me mu mos u përzim, o lale, ma e që dorë, Kush u përzim vazhdo. ty? Jo, s'du unë të merre me Kush u Egli. përzim? S'kem se jem sjari për mua, Po kush u përzim me... Më fal, nëse ti mendon që në shtëpinë e Bigut do jetosh me budalliqe të stisura, atëherë jeni të dy të fundosur, jeni gro. Sepse e ftove ti në bisedë, Jo, e ftove jo, ti, jo. e ftove ti hipokrit dhe Rozi hajde këtu, se e do Rozanën aty. Ti që këtë pa lidhu kap. Po do luj. Si Loredana se Dalja u ka bërë. Për finale. Koherenca jote Po jem ka Zero. I korrem ti e, bosh me Rozanën herë jo. Po e, ti me Aldën çka ke bë? Hapi derën. Mos më ço kur këtë Olila ashtu. Po të shohim se si as kush e ti. Ti syve nuk hedhin dot më. Veç ta drejton gishtin. E thët ç'është është. A nxore kokën, mos u shtir më. Po ta shti këtu. To jem të fake bo. Kjo është një lojë e shëmtuar. Hej, ju më i motër, na nëse s'është ashtu. Kjo është viktim. Faleminderit që e vjell të vërtetën një moment, atë që me vërtet beson dhe mendon. Faleminderit. Që kjo pi bjen që e jeti Egli. Po më pësilla mirë ti me të keq. Këto lojrat që do të bëj për të më zgjuar nga gjumi duke më hedhur dyshekun, pas një sherrit madh, më duken totalisht fëminore. Tash të qej për gjumi, thash kështu të lujt, nashta a del çohet pak ma herë. Po ja bëjsha Olës, o zot. Ola dhe unë njëjtë jemi sjellë. Ty ke shumë drejt, po palacë. Nuk ka të bëj me Olën, thjesht unë nuk jam ndryshe nga tjerët këtu për ty. Kush e mund dhe kush është Ola për ty? Unë e kom kuptu që ka trauma në lojë, që i ka pasha zotin. Po më bën të çmendur. Trauma kam nga e mos folura, që ai të mos dali keq. Dhe në këtë moment unë jam duke e shëru traumën time, se atë që po shoh, po e them ashtu siç po e mendoj. Ma nxive që kur kam hyrë në këtë shtëpi, ma nxive. Nuk du me hi gjëra mo me ty, valla jo. Ky të shet me sekonda. Po, i veç sene që shdo kjo i menoni. Po ti prit ta spjegoj. Një mos e s'dite me vlerësu i herë më. Veç një sene kom su njetë, bro. Ruje prej atyre që thojnë të kohën të dua. Del kur menon që unë e muj me dru qështu, e me këtë qëtu menime që s'janë të vërteta të mi thonë mu. Igor e gënjështar. Igor e pa burr. Ik. Nuk besoj që kam gabuar ndonjëherë më rënd, se me të. Pse ton kun po do më përla me mu? Ka shpejt ja rrova undrat me mua. Që të kisha puth një herë, ku, alla e ma. Që 6 minutë s'ku bo seks, u budo. O idiot, kjo nuk është përgjegjësia ime. Ti mu më pëlqen. Mos i jep gojës. Totalisht pa pjekur, totalisht pa pikën e maturisë, bëri nuk kam nerva, me thënë të vërtetën, me u marrë me të fare.